Përshëndetje. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike në vend dhe një herësh ju drejtohet me një thirrje secilit prej jush. Tregoni kujdes me respektimin e rregullave të vendosura. Përdoreni maskën kudo në ambientet e mbyllura, kur hyni në supermarket, në dyqane, në zyrë dhe në çdo ambient publik ku nuk mund të ruani distancën. Një thirrje vjen veçanarisht për të rinjt, të tregojnë kujdes, sepse virusi nuk një mosh dhe nuk bën përzjedhje. Bashkëpunimi juaj është vendimtar për ta fituar luftën me virusin e rrezikshëm dhe për të frenuar përhapjen e tij. Fatkesisht, virusi i rrezikshëm nuk ka kursyer asnjë të ri 31 vjeçar nga Tirana, i prekur me COVID-19, që vuante nga diabeti, i cili ka ndruar jetë në spitalin Shefqet Ndroshi. Nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 edhe 3 qytetarë të tjerë. Një 69 vjeçar nga Shkodra, një 76 vjeçare nga Firi dhe një 85 vjeçar nga Korça, në të dy spitalet COVID. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi po trajtohen 124 pacientë. 18 prej tyre janë në terapi intensive dhe 7 janë të intubuar. Në 24 orët e fundit janë kryer 507 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 92 raste pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 49 raste në Tiranë, 11 në Kukës, 5 në Durrës, 4 në Fier, nga 3 raste Shkodër, Lejsh, nga 2 raste në Elbasan, Berat, Roskovec, Buqis, nga 1 rast në Kurbin, Kavaj, Vlorë, Mirdit, Malakastër, Mat, Delvin, Malsi e Madhe dhe Shijak. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 53 qytetarë, duke e quar numrin e të shëruarve në 2883 që nga fillimi e epidemisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve për të telefonuar në numrin unik të urgjencës kombëtare 127 nëse keni shenja të sëmundjes, ose në numrin e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion tjetër rreth COVID-19.